Unë doja të pyesja pak qëndrimet që ka Partia Demokratike lidhur me kontratat koncesionare që janë fuqi, edhe me... Po, ç'do bëni ju me koncesionet? Apo përjashtimet që ka dhënë ligji për investime strategjike. Çfarë do bëj Partia Demokratike me to? Dy elementë janë dy temë për cilat ne kemi folë gjërësisht këto 12 vite. Përsa i përket koncesioneve, një auditimi plot i të gjithë koncesioneve, i të gjithë kontratave koncesionare, çdo koncesion i cili sot është i gjetur që është korruptiv, do të anullohet dhe do të ketë një rishikim të plot të gjithë kontratave për reduktimin e shpenzimeve. Kemi marrë zotim për koncesionin e inceneratorëve, i cili me njëherë me ngritjen e një grupi pune do të shikohet se si të ndalohet me njëherë pagesa për të dhe se si buxheti i shtetit do të shohë se si shërbimi do të ai shërbim sa ka në fakt, do të ofrohet nga pushteti lokal që i takon ky lloj shërbimi. Po inceneratori është më vete në fakt me gjithë kontratat e tjera, ndërkohë që të gjithë kontratat e tjera do të rishikohen dhe një auditimi plot do ndodh me to. Ligji investimeve strategjike në gjykimin ton është ligji më korruptiv bashkë me korporatën e investimeve i këtyre 12 viteve. Atyre që është dhënë status investitori strategjik, do t'i hiqen benefitet që ka marrë nga ky status? Nuk do ketë përjashtime taksash dhe statuse speciale të cilët e kanë prishur tregun. Ju besoj e dini shumë mirë që ligji investimeve strategjike që ka dhënë ato resortet në jug, e di çfarë impakti kanë punësim? 550 punonjës. 20 milion euro, thonë ato, të gjithë resortet e jugut, sepse u shtyr ligji tani dhe këto ishin shifrat zyrtare që solli qeveria. Pra, ose ka një informalitet shumë të lartë, ose këto janë kthyer në fluska informaliteti. Të gjitha resortet me statusin e investitori strategjik, që nuk po paguajnë taksa, që kanë të TVSH të ulët, të cilët kanë një favor fiskal të veçantë, të gjitha do të rishikohen. Për turizmin do ketë një paket të plotë, e cila do të jetë dedikuar dhe do të shtrihet në të gjithë sektorët. Jorida, një gjë që shoh tjetër për çështjet ekonomisë të Partia Demokratike është që denoncon keq qeverisjen, por jo kapjen e shtetit, dhe nëse shohim ekonominë shqiptare, shohim tërësisht tregjet kryesore, që te ushqimet, nafta, te mielli, vaj, ka struktura monopoli dhe oligopoli ku janë disa kompani të cilat ju nuk i thoni asnjëherë, më thoni asnjëherë. Dhe e shoh si problem të me Partinë Demokratike, e cila e ka të vështirë të përmend emrat e vërtetë të disa biznesmenëve që janë pas ca koncesioneve, apo që janë pas disa tregjeve, dhe që t'i denoncoj. Dhe mbase qytetarët e duan këtë besim tek një parti opozitare. Jeni miq të afërt të tyre. Bile ju i keni krijuar, jo ti, jo. Ju i keni krijuar ata që janë sot. Tani, unë besoj... Mund të jenë mi fishuar. Kemi pse i drejtojmë Joridës për këtë? Jo, kur i themi ju, jo Jorida Tabaku. Partia Demokratike. Zoti Rakipi, unë besoj që ky është një diskutim i ezauruar, sepse shumë nga ne, për shembull, Zoti Bushati dhe juve... Jo, ti kur të duhet i ezauron, ma? Jo, Zoti Bushati dhe juve keni thënë që ne kemi denoncuar këto, apo jo, Zoti Bushati? Kemi pasur udhime dhe kemi denoncuar. Qa bëjmë ne që analizë? Ju pse nuk i më lë ta përfundoj diskutimin, se nuk flas dot mbi ju. Po ju morët në fushatën e Tiranës, të Bashkisë Tiranës, erën e kaluar, flisnin vetëm për autobusin, po unë kam 20 minuta, do t'jap video nesër, nuk kam folur. Të kam lënë ty me këtë. Tani po të them, për gjithë fushatën elektorale të Bashkisë, për erën e kaluar, folët për një autobus që do vinit falas. Për asnjë oligark, për asnjë ndërtues, për asnjë emër. Partia juaj, njerëzit i kisha këtu, në vendin tënd, jo ty, ti asnjëherë, por partia tënde. Tani të përfundoj diskutimin që kështë përfundojmë. Kapja e shtetit... Po edhe këte do të përfundosh. Kapja e shtetit për mua sot është problemi serios që ka ekonomia shqiptare në gjithë sektorët. Arsyeja sepse tregjet i mbajnë çmimet e bllokuara, arsyeja sepse produktet nga jashtë vinë dhe shiten këtu më shtrenjtë sepse zinxhirët i gjithë transporti është i gjithë i komanduar dhe funksionimi i një autoriteti konkurrence të pavarur me një analizë të plotë se ku janë tregjet që janë monopol dhe oligopol dhe vendosja në situata konkurrence të lirë për mua është parimi parë. Po nuk e rregullon autoriteti konkurrence, se besoj ju e di që ka autoritet, sepse çdo vendim i ankimohet në gjykatë dhe nuk mbledh dot asnjë gjë, aq ka në dorë autoriteti. E rregullon vullneti politik, them unë. E rregullon vullneti politik për t'i çmontuar tregjet e kapura. Ku ka tregje të cilat sot funksionojnë me bazë vendosje çmimi, unë besoj që vullneti politik. Pari ju duhet deklaroni ata që i kanë kapur. Sigurisht. Po ju keni frikë, jo ju, ta veçoj edhe një herë.
Kini frikë të një emër prej tyre. Mua nuk më duket se është kjo situata, Jo, ka qenë nevoja... Jo, është shumë e rëndësishme. Jo, është. Kjo është me rëndësishme. Kjo është me rëndësishme. Ju edhe një ngjarje të ndodhë në rrugë, del shefi juaj dhe thotë, ja nuk ka ndodhë, thotë dhe qesh. Një përplasje policisë me një djalin e dikujt, po themi. Të një... Nuk është ashtu tani, nuk është ashtu. Asnjëherë ju nuk ngriheni si opozitë për të vënë gishtin mbi gjërat, mbi njerëzit, mbi fytyrat konkrete, mbi emrat konkret. Nuk e bëni. Më vjen keq që nuk ndaj këtë mendim me ju, kjo ka ndodhur, tani unë këtu mund t'jap 10 raste të ndryshme, ne po flasim për programin ekonomik dhe unë besoj që kjo që thot Ola është gjëja më e rëndësishme. Po, kjo që the mund është fare pa rëndësishme, që ti ke frikë të thuash një emër oligarku. Flet oligark e reciton, e lakon, e zgjedhon, e kthe në folje, e zgjedhon, e lakon si emër, më nga mëngjes dhe ndark një minutë, dhe ke frikë të thuash një emër, ka që është... Tani, këto hecim bashkë të dyja, edhe tregjet e kapura, edhe denoncimet hecim... Se kush i kapi tregjet, unë me Ola Zaman? Pikërisht pra këtë... Po këto thoni, kush i ka kapur? Vullneti politik për t'i luftuar ato, besoj që është thelpsor për këtë. Nuk besoj që sot në Shqipëri ka nevoj që neve të vazhdojmë dhe denoncojmë. Ka nevoj Jo, ju i kini krijuar vetë këto oligopole, monopole dhe... Për t'i çmontuar. Dhe ju i kini krijuar dhe ky i ngriti në art pastaj. Tani se që ka ndodhë sot është... Se që ka ndodhë sot në keni gjithë parasysh. Jo, që ka ndodhë sot dhe që ka ndodhë bje. E shkuar është jeta jonë. Dhe është një lloj si kjo që jemi, ku jemi momenti që jemi tani dhe momenti që vjen. Partia Demokratike ka marrë sot i pare konservatore, të gjithë bërtasin për konservatorizmin dhe mbi gjitha për trumpizmin. Më specifikisht akoma, konservatorizmin e kanë kthyer në një farë trumpizmi. Ju që mendim dhe çmendje keni vetë, jeni konservatore? Se kam patur në personazhe këtu që për shembull bërtisin. Floriana Garon kishte një bërtiste shumë fort për konservatorizmin. Tani, ju pas keni shumë dëshirë, zoti Rakipi, sot që t'i përmendni të gjithë kolegët me radhë. Po, sigurisht. Jam e fokusuar te ky diskutim. Do të përmendoj Fatmir Mediun që rinë Amerikë ditë e natë, dhe tjetrin. Çka të duash? Tani secili ka mbulon një fushë caktuar. Mbulon një fushë, shkon mbulon fushën. Zoti Mediu mbulon marrëdhënien me Amerikën dhe ka kontakte shumë të mira atje. Tani për t'u kthyer tek... Me Azin kë kini? Nuk e di, me thënë drejtën. Për t'u kthyer tek çështja e trumpizmit dhe tek... Trumpizmi dhe konservatorizmi thellë. Tani... Tani Partia Demokratike nuk ka nevojë që i ka ato parime të konservatorëve që në themel të saj. Nuk ka nevojë që të bëhemi më katolik se Papa. Janë disa parime të cilat janë krijuar, liria e tregut, ekonomia, liria e mendimit. Unë besoj që ca gjëra janë duke u theksuar më shumë tani edhe prej kontekstit. Janë duke u theksuar sepse po diskutohen më shumë në botë. Po programi ekonomik është bërë në bashkëpunim me CDU-n gjermane.